Reforma do të garantoj që do të këtë shërbim 24-roj uj, dhe këtë do të jetë një uj i rjetëshëm, jo në përmjetë depositave, dhe nga në tjetër këtë uj që do të jetë 24-roj do të jetë edhe me cilësit më të lartë se çka që ka deri tani? Uh, e garanton sektori, këtë reforma uh, përveç mënyrës e si do të menadgjohet të ristrukturimit? Tani, objektivi i qeverisë është pa diskutim sigurimi 24 orë ujë për gjithë të rritë. Dhe për këtë përbërët po reformat e ke fundit, po, në mërë për mirësimin e shërbimit. Ne kemi parë që përveç investimeve që duen, që do të vazhdojnë nga qeveria për të arritur në këtë objektiv që kemi për të pasur ujë 24 orë, duhet dhe riorganizim dhe mirë menagjimi këtyrë. Deri ta një duke u menagjuar e qëni fragmentizuar gjithë sektoria, asë koordinimi investimeve nuk ishin si duhet. Njëri investante në një parcel të vogël, tjetëri në një parcel tjetër. Burimet të jore nuk janë shrytëzuar. Unë po ju them një ras, për shumë, unë isha ditë në sotme në kruj, nga diskutimet që padëm me dretorët e usielësit edhe me kryetarin e bashkis, në qoftë se kjo do të kishtë ndodhë më për para, për disa nga njësit administrative të krujës, që tani mund të duhet një investim me vepra rreth 5 stacionet të ndryshme pëmpimi, vetëm nga ky ndryshim ne mund të shfrytëzojmë burimet të cilët janë nga stacioni i rinë popimit të investuar për qytetin e Durrësit në Kuskuqe. Pra shmangen edhe disa burokraci ose shfrytëzimi dhe koordinimi i mirë i gjithë procesit. Po një rast si ai helmi i ujit të Krujt do të ndodhi ë... me këtë reformën e re? Ka në... gjasa apo ë... do paksohen dhe mundësitë për incidentet të tila. Qëfar pare shikon? Ne dim që uh, ujselca ose bashki që janë me kapacitet më të vogla, qoftë të madhësis teritori tyre, qoftë burime njerëzore, nuk i kanë mundësin të kenë investuar në laboratorë për kacë që duhet shëqërojnë në ditë për ditë për analizën e ujtë. Dhe në fakt, një nga action planit, një nga hapat që parashikojnë në reformë është zjerimi i, i laboratorve aktual rajonal, krijimi i stacioneve të saktuar për të gjitha bashkit në mënyrë që këto analizat jenë 24 orë, brënda standarteve të saktuar dhe ti paraprien të gjithë situatave të pakëndshme që mund mundikojnë direkt e cilësia e jetës. Jo vetëm këtu, po ne kemi parashikuar që në vazhdimësi të gjithë pjesët e depove ose veprat e ruajtjeve të të grumbullimit të ujit të kenë një sistem monitorimi kamera me alarme për kasat që të rrisë sigurinë aty aktualisht janë vetëm dorë të njerëzve ose rore që kanë aty që lindin në një farë mënyre edhe rrisin dhe kostot e burime me njërzore ose kosto direkte që kanë shëqërit, dhe nga nga tjetër prap është në dorë të këtyre. Pra reforma njësë me procesin e reorganizimit dhe ka disa hapat saktuar dhe cilat orientojnë investime dhe menagjimin për të arritur në atë të shërbim që duhet. Dhe nuk është vetëm muaj 24 rrë, për po e gjithë pjesa e shërbimeve të tjera të ofruar. Që nga pagesat e ujtë, për shumë një qytetar nga kavaja, mund të paguaj dhe në pasaj reformë, se sistemet do të tjenë unifikuar. Të integruara. Po,